Memuar në studio, sekundore para lajmërova, është kryetari i Partisë së Lirë, zoti Ilir Meta. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion e lajmeve këtë herë, zoti Meta. Faleminderit Ola për ftesën. Përshëndetje edhe të gjithë teleshikuesve që janë ditë. Kënaqësi t'ju kem këtu. Do doja ta nisja diskutimin me ju me lajmin e ditës apo jo. Arrestimet për çështjen e koncensionit 100 milion euro të sterilizimit. Tre vite hetime, SPAK ka arritur të konkludoj deri tani në disa arrestime, ndërkohë që çështja hetohet. Një prej të arrestuarve është ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj, që nëse nuk gabohem, ka qenë i Lëvizjes Socialiste për Integrim, apo jo? Po, atëherë mund të ja përgjigjem. Sipari dihet se kush është krenuar me koncesionin e sterilizimit dhe madje është tallur me gjitha vërejtjet edhe me gjitha kritikat për këtë koncesion të panevojshëm, i cili është kryeministri aktual, i cili në bashkëpunim edhe me sa duket ministrin e shëndetësisë të asaj kohe, por edhe personat e interesuar për të përfituar nga një koncesion tërësisht spekulativ, bën pikërisht atë që një investim i shkëlqyer i fjalës fundit të shkencës dhe të teknologjisë që ishte bërë dhe që ishte inauguruar që në vitin 2011 të implantit të sterilizimit të mos e konsideronin fare dhe të paraqisnin një situatë problematike qëllimisht në mënyrë që të realizonin këtë koncesion i cili absolutisht që është një koncesion, ka qenë koncesion tërsisht i panevojshëm dhe ka qenë tërsisht spekulativ me qëllime fitimi. Kështu që gjithë personat e tjerë të cilët për një arsye apo për një tjetër kanë një problem në këtë hetim, marrin përgjegjësitë e tyre përpara ligjit edhe kam shumë kohë që nuk e mbaj mend personin e njëri aktiv të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po, po. Ka qenë larguar prej ush, e kam fjalën apo? Nuk e di fare, nuk e di fare dhe nuk është ky problemi. E kuptoj. Problemi është që nuk duhet të vazhdoj me drejtësi me regji. Jemi ende me drejtësi me regji në gjykimin tuaj, zoti Meta? Nuk duhet vazhdoj me drejtësi me regji. Së dyti është i qartë edhe nga kaq hetim sa ka dalë apo ka rrjedhur në për media, se nuk kemi asnjë rastësi me skemën e senatorëve, që është kryefjala e gjithë korrupsionit qeveritar për shkak të implikimit të pothuajse treqerekut të qeverisë në mënyrë të strukturuar në këtë aferë trombice. Nuk kemi asnjë gjë të rastësishme, as të koncesionit sterilizimit dhe as të gjithë koncesionet e tjera kanë qenë skema të përgatitura më parë, përpara se me sa duket rilindja të vinte në pushtet me biznesmen të përzgjedhur për të çvatur parat publike. Dhe tjetra, mos harrojmë që është rritur 80 herë kostoja e sterilizimit në kundërshtim me atë aprovim që ka dhënë Ministri i Financave në atë kohë i Partisë Socialiste në 2015-ën, që kjo mund të pranohet vetëm në rast se nuk rritet kostoja. E kuptoj. Dhe gjithashtu, mos harroj faktin tjetër, që ky implant i marrë me kredi, i sterilizimit që ishte, dhe për cilën u specializuan edhe përmimbajtjen dhe për përdorimin e tij jashtë vendit të personeli i dur, ky implant i është dhënë, i është falur pra kredia e shtetit personit që ka marrë në koncesion. Dhe ndërkohë përsëri gjërat nuk kanë funksionuar. Ju thoni se kemi të bëjmë me një drejtësi me regji. E pa diskutim që drejtësia në Shqipëri është me regji. Kush duhet të ishte arrestuar në këtë rast për këtë çështje në gjykimin tuaj, me që është drejtësi me regji? Të lutem. Po. Që është drejtësi me regji, kjo është e padiskutueshme. E para, e dyta, që është një person mbi ligjin dhe mbi drejtësinë aktuale, drejtësinë që ka krijuar vetë dhe ka kontrolluar vetë përmes ndryrimit të reformës në Ramaform, përmes gjithë zbatimit antikushtetues të ndryshimeve kushtetuese, përmes kontrollit gjithë procesit vettingut të prokurorëve, të gjyqtarëve, të gjithçkaj. Kjo është shumë e qartë. Të tani e kam thënë dhe bashkëpunëtorët ti, të cilët janë arati. Nga kush? Nga Rama apo nga ndërkombëtarët? Nga Edi Rama, nga Edi Rama. Ndërkombëtarët e i përdorë, si shpërdorë të Megoni Galin, që i thoshte
na të jap kaq, të jap aq, merrni pushtu, tani shkom shpik të diçka për Sali Berishën, për Ilir Metën, për këtë tjetrin, e mas qiltusit Amerikës, to i din gjithë shqiptarët. To i ka marrë vesh gjithë bota. Pa tjetër, që e këti është. Po kjo regjime drejtësi duket se po godet në fakt, zoti Meta. Kemi goxha njërës të arrestuar në nivellet të larta e kam fjallën. Kemi edhe një zëvëndës kryeministër gjithashtu. Kemi kryetar bashkish gjithashtu. Kemi një zëvëndës kryeministër. Kemi një zëvëndës kryeministër. Vazhdoj mende me regji. Narati i cili nuk beson. Janë majtas këta. A mund të shprehem. Kemi një zëvëndës kryeministër. Narati i cili nuk beson të drejtësia e partisë ti, apo e i shefit të ti, zotit Ametaj, i cili ka bërë deklaratë fort e kolegu juaj Fevziu, për dhe ka përsëritur më pas, se nuk ishte ai aq i fort, se ta kon aferës si senatore, që ta shtynde për para të, sepse të kërkon të një fuqi madhore për të bërë ato 17 vendimet në pakor, ndërkohë që ato ishin kundështuar nga ministra, nga drejtues të enteve prokuruese të qeverisë, e kështu me radhë. Kështu që kjo është tepër e qartë. Kjo është një drejtësi me regji. Ne përshëndesim çdo veprim në këtë drejtim, por absolutisht e kemi shumë të qartë që mbi drejtësinë, mbi ligjin qëndron Edi Rama dhe ai është regjizori i gjithë kësaj çështje, sepse flasim me fakte. Ku është Shqipëria sipas Transparency International? Nga momenti i bërjes reformës e deri tani u bën 7 vite. Që qeverisë e Tirana, ku është Shqipëria? Shikoni ku është Kosova. Atëherë, pse ndodhë kjo gjë? Sepse e heq e Tirana një ministrë të brëndshëm, që dhe i dhe kishte super yll, superstar, e kështu me radhë. Dhe ndërko, vazhdo me ministrat tjerë dhe legalizone dhe kanabisin. Apo jo? Për qëllime mjekësore. Po pa tjetër, edhe ata në Zalherë, në repartin më special të ushtrisë, në institucion të sigurisë më të lartë, apo jo, pa dyshim që dhe ta për qëllime mjekësore kishin në bërë. Apo të mos flasim pastaj për gjithë transformimin e vëndit në një vënd logistike për trafikun të ndërkombëtar, të kokainës e të heroinës, që i keni në gjitha raporte ndërkombëtare. Shiko tani edhe shqetësimi sotëm, që është ngritur përpara nga ekspertë, nga punonjës të forcave të policisë apo të sigurisë, që është prekur sistemi TIMS dhe kërkohen hetime edhe nga partnerët tanë e tjerë. Pra sistemi TIMS që është një nga investimet më të rëndësishme, më serioze që është bërë në vendin tonë, edhe që na ndihmoi dhe për të marrë liberalizimin e vizave para 14 vitesh. Kush i bën këto? Kush i bën? Po kush i bën këto tani? Ju flisni për regji tani. Tjetri drejtues i njësive më speciale të policisë, më të besuara e tjerë, mbasi jep dorë që ndalohet. Ju përmendët një ish kryebashkiak që është ndaluar, po u ndalua mas zgjedhjeve. Siç kemi parë shumë raste të tjera, që persona tepër aktive, të cilët mbledhin me gjitha format dhe mënyrat kryesisht të paligjshme vota për Edi Ramën, sakrifikohen pas zgjedhjeve me qëllim që të humbasë vëmendja tek skandalet e erratës. Korrupsioni në Shqipëri është në rënje apo është në gjitje. Këtu është efektiviteti i gjithë sistemit të drejtësisë së re. Për statistika, në vitet 70, Shqipëria ka patur numrin më të lartë të të dënuarve për shpërdorim, për korrupsion, për çdo gjë, për sabotazh, që nga grupi ekonomisë me zëvendës kryeministra, grupi mbrojtjes, grupi naftës, grupi edhe kulturës, apo jo, numrin më të lartë, por çfarë tregonte? Tregonte vetëm që ai sistemi ishte i kalbëzuar dhe situata po vështirësohej më shumë. Edhe këtu, ky është sistem tërësisht i kalbëzuar, sepse problemi është kreu i këtij sistemi që ka kapur çdo lloj institucioni në Republikën e Shqipërisë dhe që është Edi Rama. Nëse drejtësia nuk do të kishte funksionuar me regji, sikundër ju pohoni, kush do të ishte arrestuar për sterilizimin? Koncesionin e sterilizimit në gjykimin tuaj. Unë nuk do të hy këtu të flas për emrat përveçëm. Për koncesionin e sterilizimit. Jo, më qesh lajmi ditës edhe. Por un kam do flasim edhe për inceneratorët. Fal, un kam një eksperiencë time me drejtësinë. Më mund të ndaj me ju? Patjetër, me kënaqësi. Pse them unë që është me regji? Po. Në rastin tim, sepse është tjetër të bëjmë një përgjithësim këtej apo andaj. Unë isha presidenti i Republikës.
edhe kam çuar vet në SPAK disa herë, disa çështje serioze që kishin bënë me funksionimin e shtetit, me probleme të rëndësishme, siç ishte rasti për anëtarën e gjykatës kushtetuese që u betuat Elana, fal falsifikime të një personazhi të drejtësisë që s'ka nevojë t'ia përmendim emrin. Dhe që edhe Komisioni Venecias vlerësoi që ishin veprimet e tij të cilat sollën këtë konflikt, mungesa transparencës, kjo ajo e tjera, që ishin praktikisht ato vepra që ai kishte shpërdorur detyrë. Dhe jo vetëm që asnjëherë nuk u thira si kallëzues për çështje të tillë, por kjo çështje u relativizua dhe në fund fare u tha që vërtet kjo gjë ka ndodhur, po nuk ka pas ndonjë pasojë, meqense ajo antarja që u betuat Elana nuk u bë antare gjykatës, por nuk u bë. Po pasojë ishte shumë e madhe, sepse ndodhi përplasje shumë e fortë midis presidentit dhe parlamentit. Dhe vepra ishte, vepra e personit ishte konsumuar, besueshmëria e institucioneve u dëmtuar, sepse kjo është çështje që vajti edhe në Venecia, edhe kudo tjetër, por kjo është çështje pastaj që u relativizua në një mënyrë thjesht anormale. Marrim rast tjetër. Unë isha presidenti i Republikës, i vetmi proces që i president çohet në gjykatë kushtetuese për të shkarkuar për gjoja shkelje të kushtetutës që kisha bërë unë nga majorancë. Në seancën e fundit të gjyqit midis parlamentit dhe presidentit në gjykatën kushtetuese, në institucionin më të rëndësishëm të vendit, Roland Balla me profesorët e kuvendit fusin në dosjen e çështjes një firmë tjetër të Gramoz Rruçit të falsifikuar ndryshme nga ajo që kishte qenë e dorëzuar në seancën e korrikut për të njëjtin dokument. Nuk kuptoj. Me qëllim që të justifikojë një vendim ndoshta i gjykatës kushtetuese për shkarkimin e presidentit, e cila u kap në moment dhe e cila gjithashtu denoncua atje dhe u denoncua më pas edhe në SPAK. Ka ndodhur një akt tjetër, nuk ka problemi për sa i takon një veprimi ndaj Ilimetës si politikan, por ndaj presidentit të Republikës. Ka ndodhur nga kuvendi i Shqipërisë, ka ndodhur në gjykatën kushtetuese. Unë sot e kësaj dite as nuk jam thirrur për këtë gjë, as të bashkëpunëtorët e mi që më kanë përfaqësuar në atë kohë në atë proces. Nuk janë thirrur gjithashtu. Ka asgjë. Pra, këto janë çështje të cilat Këto janë dy çështje që ju sillni në vëmendjen e publikut. Jo, s'është vetëm kaq, fal, nuk duhet të flas edhe për çështje të tjera. Megjithatë, po mund të ketë shumë, po për shembull, për çështjen e inceneratorëve, SPAK-u veproi dhe ka qenë një nga kauzat tuaj. Ju i keni denoncuar publikisht me fakte, të cilat nuk pasi keni depozituar në SPAK. Veproi me shumë vones. Veproi me shumë vones për arsye sepse ju e dini shumë mirë që ato fakte mbi të cilat u bën disa veprime pas zgjedhjeve, ato fakte u dhan publikisht, zyrtarisht 3 muaj para zgjedhjeve të 2021. Para zgjedhjeve nuk veproi, sepse duheshin marr votat me paratë e inceneratorëve, me gjitha format, me gjitha mënyrat, etj. Pas zgjedhjeve